Është dita e 5 e pushimeve këtu në resortin Lago nga Global Travels. Dhe unë akoma nuk i besoj dot syve. Kjo që ka ndodhur që më kam parë syt këtu është e pabesueshme. Gjithë këto vajza dhe gratë, suksesshme në profesionin e tyre, të angazhuara gjatë vitit, kanë kaluar aq mirë, nuk i është dëgjuar zëri i gojës. Nuk e besoj. Ti si e ndjer? Si e ndjer ti? Nuk e besoj dot akoma. Jo. Pushimet e paqta. Pushimet jashtëzakonshme. Edhe për ta shtuar akoma më shumë dozën e zilepsjes, neve flasim për pushimet. Rrofshim pushimet. Jepi lejnë. Ti prezentojnë mjët Inger Skura, Julia Ileriani, ja, Julia Marcella Lati, Jerina, Lala, e mua. Iva Ticho, Gjodi Skura dhe Santana Qomora. Ta nisim me pushimet tuaja të fundit, Iva. Në jug të Francës, muaj mjaltit. Në Prag, 4 ditë shumë të bukura, pushim fantastik, ishte një kohë shumë e mirë, edhe ditët shkuam shumë mirë. Nice, nice. Pushime në Francë, në Malë, në Chamonix, Kushëvel, pak ski. Në Shaugje? Ja, nuk ka shanse. Po mua do më pyesësh mua. Po ti kemi kohë. Le, po të pyes unë. Ku kanë qenë pushimet e fundit? Pushimet janë gjithkohë me Enin. Ku do? Sa i radhe nuk janë me Enin, janë me mua. Eni është bashkë ngjitur neve. Si veshka me zdiamit më Eni pranoje. Yes. Pushimet e mia të fundit, nëse quhem pushime se unë në fakt jam në punë. Jo, në fakt jam gjithmonë në punë. Okay. Herën e fundit isha në Barcelonë që unë vdes për Spanjën. Edhe unë Barcelonë, po pa jeri. Pushimet e fundit kanë qënë në 10 orë të vitit kaluar në Miami. Është e për mua pak ditë fare se të vija në Lago në Toskanën e mrekullueshme. Një vetëm apo? Jo vetëm. Okej. I ke numëruar sa udhëtime, pushime është ke bërë? Në fakt po i numëroj, kam qefti numëroj, mund të them me qytete, diku te 35 qytete të botës. Wow, Inger, impresionuese. Të njëjtën pyetje? Po, jo, e kam humbur numrin zemra, janë shumë vite, udhëtime, nuk e mbaj mend. Unë kam numruar shtetet, kështu që janë rrët 38 shtete. Amazing! Unë nuk kam numruar as gjë, se zakonisht numruaj paret, po do numruaj edhe udhëtimet. Herës tjetër do t'ua them saktësisht. Leila. Nuk kam një numër, më thënë të drejtën e një. Unë i kam numruar, por nuk e them se merrni mysh. Janë mbi 30? Rrotu si Marcella. Edhe unë si Jeri dhe Julia nuk i numruaj, i shijoj. Si kam numëruar, po mbi 20 e një. Bravo, Santa! Udhëtimi më i gjatë dhe udhëtimi më i shkurtër dhe cilin preferon për tyre? Sigurisht udhëtimet më të gjata kanë dhe destinacionet qik më egzotike të themi, sepse destinacionet të quen paka shumë andeja, kështu që mbaj mund se shëllin që mund të kënë qënë orë shumë gjata, e kemi bërë me transit nga Roma, Rom, Dubai, Seychelles, pasaj kemi marrë dhe një sianiet vogër dhe sa shkuam në ishullin që në kishim rezervuar. Tani që më kujtohet, Beograd i ka qënë me shkurtri, por preferoj të gjatët. Munges... preferoj të gjatët, në faj, sepse janë destinacione që njërë në jetë ndoshta preken dhe nuk është se shkohet aj shpesh. Gjodi! Gjodi! Unë nuk para kam bërë akoma të pak të në udhëtime të gjatë. Ata mund të them që udhëtimi i shkurtër por i gjatë, kam shkuar brenda 24 orëve dhe jam kthyer. Tiranë, Rom, Bruksel, Rom, wow. Bërë ndonjë një aventurë aty apo? Jo, aventura ishte thjesht udhëtimi i gjatë që u rrezikua. Njofte një person? Jo. Jo. As pilotin njoftë. Nuk doli koha. Jo. Ka gjë. Iva. Udhëtimi më i gjatë, përveç këtyre udhëtimeve me avion, u kam filluar me pëlqejnë udhëtimet me makinë, janë shumë të gjata dhe janë shumë të bukura. Disa ditë që nisesh me makinë për të shkuar në Europë edhe ndalon ku të duash edhe mendon që do flesh një natë, pastaj bën 2 natë, pastaj 4, pastaj 5. Vjet në verë kam mbledhur gjithë Europën dhe besoj ta bëj edhe këtë vit. Ai vogli rastësisht djova Santanën dhe më kujtua, kisha harruar që kam qenë dhe unë në Beograd. Vajtam gjesër dan dark. Okej. Okay. Besoj Beogradi për ne ka qenë
udhëtimi më i shkurtër, kurse më i gjati është kur shkoj në shtëpinë time në Amerikë, kështu që Po pushime. Po pushime shkoj në shtëpinë time, nuk shkoj për të jetuar, kështu që quhet. Në rregull, punon aty po. Karaibet patjetër më i gjati dhe më i shkurtri zakonisht është nga duhet të jetë rreth 30 metra brenda bllokut. Okay. Udhëtim i gjatë. Më i gjatë Indonezia, më i shkurt Tripulia, 4-5 ditë fluturimi, 9 ndarkthimi. Udhëtimi më i gjatë është patjetër Tirana New York. Udhëtimi më i shkurtër te Pelin me Maliaj. Apo s'quhet kjo? Ndërsa për mua derim tani nuk kam zgjedhur të bëj akoma ato udhëtimet e gjata, preferoj t'i kem sa më të shkurtra këtu në Europë, afër, më i shkurtri që bëj dhe shumë shpesh, Tiranë, Malpensa për Milano dhe Malpensa Tiranë. Ky është më i shkurtri që bëj shpesh. Në një histori që kujtoni, ose një mësim që keni marrë nga pushimet tuaja, nga këto udhëtime që keni bërë? Një në fakt një ndodhi pak sa të frikshme, të mërzitshme. Më ka ndodhur në avion një grua e cila nuk ishte me shëndet të mirë, me ndorë mund themi. Na bëri diçka në avion që na vuri të gjithëve në panikë, edhe për një moment po mendonim se do të thente xhamin e avionit edhe do të binim të gjithëve. Ishte vërtet pak panikë, shumë e frikshme. Këtë mbaj mend si gjën më të cikletshme që më ka ndodhur në këto udhëtimet e mia. Juli. S'kam në gjë, do me thënë, e mësim, po që se zbatoj asë një erë është udhëtoj me një çantë këshu të voskël fare, po nuk ndodh kur. E këtë mbushur gjithmonë, në valigje? Është e valigje, çantë, edhe një çantë, edhe një valigje, edhe një çantë, mos po, mos e pyt më. Marcella. Vajtja në Costa Rica, 12 orë fluturim, 50 minuta në tokë dhe 12 orë tjera fluturim, për shkak se oficeri policisë mendoi se isha një portret që s'duhet lejesha të futesha në Costa Rica. Si jam busha më mbjen që të rafusje. Jo, ishe me të njëtë në tipologi vize si unë dhe im shosh, a i kaloi kurse unë jo, ishte komplet çështje personale oficerit policisë. Nuk arritë të dohë në Costa Rica? Jo, nuk po futin në Costa Rica, me tjetje në avion që mbrita u ktheva. Mund të idhja në gjysh, po do humbja shumë kohë, do prishin neva dhe akoma, pra nuk dua më të dëgjoj për Costa Rica, faleminderit. Nuk lejohet. Dëgjoj një hetim të vogël e bëre, mos ishte mandi që kishte. Jo, nuk kishte lidhje fare. Erdhën të gjithë kolegët e tij dhe i thanë, "Dëgjoj Lore, janë thjesht turistë." Dhe ai ishte zënë me gruan atë mëngjes, nuk e di si kishte halli. Edhe bëri gratë nuk lejohet. Bravo. Një mësim që ka marrë nga udhëtimet. Një mësim që ka marrë nga udhëtimet, të udhëtoj lehtëshëm. Unë udhëtoj me një valizhë të vogël, nuk marr çanta, nuk jam ekipi i Julias, edhe mundohem që të jem sa më praktike, aeroportet edhe udhëtimet duan prakticitet të jashtëzakonshëm. Leila. Unë s'kam asnjë experience të keqe në udhëtime. Thjesht mos të kesh pritshmëri, mos bëj plane, do ta shijosh në maksimum çdo udhëtim. Iva, një mësim që ke marrë nga udhëtimet. Të kundërtën e jerit, që të udhëtoj me sa më shumë plaçka dhe të marr burrin me vete që të mbaj plaçkat dhe unë të vete pas ti me një çantë të vogël dhe me celularin në dorë, vetëm aq që dhe eci kështu çik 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 prapa. Nuk e mendoja që unë do bëhesha kështu, po u bëra dhe që ka qef. Unë një mësim shumë të rëndësishëm në fakt që kam marrë së fundmi kur isha në Spanjë, në Barcelonë, ishte të mbaj sytë katër herën tjetër që do shkoj atje, sepse na vodhën. Kishim shumë gjëra me vete apo? Kishim, po nuk është se morën diçka me vlerë shumë të madhe, kështu që ishte okay deri diku, po normalisht që ai sikleti i madh kur ti ti ndodhesh në atë situatë, është normalisht që të vjen shumë keq edhe trëmbesh. Çdo udhëtim është një histori vetëm, në fakt çdo udhëtim ka një eksperiencë të tillë. Mbaj mend që një udhëtim nuk ka shkuar dhe aq mirë për shumë arsye. Por ajo që më ka mësuar është të marr gjithmonë diçka me vete nga shtëpia që unë nuk largohem kurrë në çfarë lloj hoteli të mirë mund të jem, do të kem një peshqir nga shtëpia ime. Cili është stili i pushimeve tuaja? Preferon ti prenotosh dhe ti kesh të ditura përpara se të nisësh çdo agent apo të zbulosh në vend aty? Jo, më pëlqen që të jem paksa organizuar, por do thotë që im shoqë organizon shumë mirë të gjëra, nuk më pëlqen të besosh përpara. Kam i lë pak vend kurioziteti, suspansës që më pret për të parë vendet. Ndonjëherë tani kam filluar të bëj hashtagun dhe vendet për ta parë në Instagram që më ndodhi, por që në përgjithësi jo. Mua më pëlqen të jem me planifikuar edhe të kem gjithë gjërat nën kontroll. Në fakt nuk dua të ndali asnjë lloj gjëje jashtë kontrollit dhe zakonisht preferoj që para pushimeve gjithmonë të shoh vendet ku shkoj, normalisht edhe për veshjet që marrim, kështu që dua ta di me patjetër
më përpara. Unë kam provuar të dyja rastet, edhe kur kam shkuar pa plan të mirë detajuar dhe kam zbuluar dhe me plan të detajuar, meqense unë së fundmi, vitet e fundit bëj pushime me gjerman, patjetër që i kam shumë të detajuara, një nga udhëtimet më të bukura që e kemi bërë të dy, e kemi programuar bashkë me Global Travel, ka qenë një udhëtim në Tajland, dhe ajo që më ka pëlqyer ishte që nuk kemi ndonjur një ditë në një vend, po kemi parë të gjithë vendin. Dhe që prej asaj kohe mua nuk më pëlqejnë vendet me shumë turistë, por dua që dhe në vendet shumë turistike të shkoj atje ku janë vendasit, të futem në mostërinë atë plazhin e bukur të Instagramit, por të shkoj dhe të shoh. Domethënë atëherë ne kemi fjetur në lum, në xhungël, në shtëpi në pemë, kemi fjetur kemi bërë disa aventura që ishin shumë të bukura dhe do doja që të kisha më shumë udhëtime të tilla. Okej. Okay. Un jam pak old style në planifikimin e pushimeve. Vazhdoj të jem nga ato gocat që i besoj konsierzhit të hotelit për sugjerimet e restoranteve. Ata i dinë të gjitha çfarë ndodh në qytet, i dinë se çfarë është mirë, ku do të hash dhe ku është trendi që Instagrami nuk ka. Kështu që vazhdoj ti besoj atyre dhe në fakt kam super eksperienca në çdo udhtim që kam bërë. Jam një planifikuese e tmerrshme. Për shkak të punës unë vetëm planifikoj. Gjithmonë kam shkuar me njerëz që kanë planifikuar për mua se nuk lodhem shumë me këto gjëra. Po, shkurt. Tani që kam ardhur në Shqipëri do t'i besoj Ornelës edhe prapë me fitim dal. Kështu që Global Travel. Faleminderit shumë. Edhe unë fakt kështu si puna e Julias që i planifikojnë gjithmonë të tjerët për mua, kanë filluar më shijojnë shumë sidomos të pushimet e vere se gjithmonë isha mësuar të bëja pushime aktive. Më kanë shijuar shumë të planifikuar gati çdo gjë, unë vetëm bëj rrobat gati edhe ja. Ka një trend këtu, kështu që çdo gjë e zgjidh. Rrobat gati se ti bën xhobi, trego. Eksakt, as rrobat gati. Vetëm në çift apo në grup nga një përgjigje të shpejtë. Të gjitha absolutisht, edhe në çift, edhe me familjen, edhe me shoqërinë, të gjitha janë super. Hani Juli. Hani Juli. Në grup jemi të ndisur, eni. Po si diet çna sjelli jeta. Do kishte qen ke çift. Po i kemi provuar gjitha Milejses, se po bojkot kështu i kemi provuar Mirja, se cila ka bukurinë e vet. Po edhe grupi ka bukurinë e vet. Viti ka 365 ditë, pra ka mundësi edhe për pushime në çift dhe në grup dhe me familjen, ka nga të gjitha. Tashi, kjo është një pyetje që ju vlen këtyre të tjerëve, po nëse unë nuk ju organizoj në grup, juve çfarë pushimesh bën? Në çift kemi çajin në çift. Pra unë bëj grupet, pastaj juve ju lë hapësirë për çiftet edhe për familjet tuaja. Ti rekomandon të gjithë. Pushimet janë për të shijuar në çdo lloj konteksti. Që ju shijojni dhe unë jam shumë e lumtur që ju kam. Mua më pëlqejnë shumë pushimet në çift që janë brenda një grupi ku është dhe familje Marcelës. Edhe unë me të gjitha, edhe grupe dhe familje edhe çift, po këto pushimet këtë javë më kanë shijuar prafund, kështu që do zgjidhe pak më shumë grupin. Biles këtë grupin, fiksit qimin. Santa, po të shikoni liri. Po, më shikoni liri shumë. Liri. Logarit 4 pushime, të themi, në çift edhe dy me shoqnin. Gjatë vitit, jemi okej? Okay? Perfekt. O duhet të punojmë baba gjyshi. Jo, po, e pra që tani. Ta ket gati. Pyetja tjetër. Cilin nga vendet që keni vizituar dhe keni pushuar do ta zgjidhni për të jetuar? Vienën. Do ta preferoja, më pëlqen shumë. Është shumë qytet shik, i pastër, i bukur. Gjithë, bashkë me Sisin. Mua më ka pëlqyer shumë në fakt Roma, po për të jetuar nuk e kam menduar. Në fakt se më pëlqen shumë vendi im dhe nuk dua të lëviz, duke qenë se jam dhe shumë e lidhur me familjen. Bravo Gjobi. Tani unë do thoja Gjermaninë, po kur zvajta në Gjermani s'kam për tik as gjikundi, kështu që vetëm Tiranë do jetoj. Unë e dashuroj Tiranën. U ktheva nga Spanja për të jetuar në Tiranë. E dashuroj Shqipërinë përgjithësi, po Tiranën sepse aty jemi. Por nëse do kishte një vend që do jetoja ndonjëherë, patjetër Spanja. Okej. Okay. Nice. Unë nuk do të ndroja Tiranën, me thënë drejtën, me gjithë problematikat që ka, po fëmijët mund të më mbledhin. Unë kam treguar që nga ato që shkoj kthehem në Tiranë, por si që thonë nonë që due senza tre, thonë italianët, dy herë kam ikur, në qofë se do iki dhe një herë do jetë Parisi. Parisi, ui, ui. Nërisa unë, ashtu si që kuptua, besoj pak nga motra imin, ne mi mësuar një familje që
prindrit kam mësuar të jetojmë gjithmonë afër njëri tjetrit, kështu që Tiranën nuk do ta ndryshoja me asnjë vend tjetër të botës, edhe pse bota është shumë e bukur, por për të jetuar jo. Okej, tani ktheni pak në vëmendje historitë fani që keni kaluar gjatë pushimeve tuaja. Momentet bukura, argëtimi, të qeshura. Hajde, ku do vish? Ndroje vendin, Marcela. Do të tregoni bashkë me Ivën? Fani besoj kalohet vetëm kalojnë pushimet në grup, nuk më vjen asgjë tjetër në mendje. Gjatë këtyre 5 ditëve, pikërisht këto 5 ditë kanë qenë çdo ditë shumë fani dhe nuk di çfarë të ndaj. Okej. Okay. Juli. Jo, nuk më bën ndonjë histori, kështu se zakonisht pi shumë lëng rushi un kur shkoj me pushime. Edhe harroj. Nga i fermentuar i besoj. Nga i fermentuar, dhe pastaj harroj çdo. Ku do ma tregoj atë historinë? Jo, thënë vetëm që location, kemi qenë në Jamaica, në një klub shumë të bukur. Dhe kishim shoqje Paris Hilton dhe si kishte hënë. Naomi Campbell. Jo. Po. Kaç ditë? Kaç më kaç mund të themi? Kaç? Çfarë bëhet në Jamaica? Kishin ardhur në ato që kanë në Jamaica që mos e njëjtë kush. Dhe njëoj apo njëomna. Ty je në Karibë. Danceri që jo, nuk di asgjë për çfarë ke fjalën. Nuk e di. Durata më e bukur që keni marrë nga Durata një Durata më e bukur. Jo, mua më kujtua, Marcella ka bler në Barbados, më duket ke bler një palvat që ishim me gur meteori, mua më kanë pëlqyer shumë. Po, në fakt mua më shkëp mendja ke një gjë tjetër. Në një nga resortet e Turqis, gjithon me Global Travel, shumë vite përpara, shkojmë ke argjendaria e hotelit dhe shojmë një unaz të bukur, dhe unë themë nuk është shumë e rëndësishme dhe kthehemi në një moment të dytë. Më ndi thot, jo e marri me njerë se mund shita, jo, jo, e thesh që rëndësi ka, po u shi do më thënë që se kam kisë vetë, dhe nuk e vrava më ndjenë me thënë drejtën. Shkojmë pas dy ditës dhe ishte shitur. Pasaj në avionin e këtimit, më ndi e nxjerë dhe thot e kisha bleru. Surprizus, më ndi. Unë do marrë një kujtim të mrekullueshëm këtë vit dhe kujtimi jeni juve, pushime on top, kështu që do jetë një gjë e paharruar sepse do ngelet për gjithmonë. Edhe jam shumë e lumtur që ju kam, kështu që më bukur se ka, çfarë durat është kjo? Thank you. Unë marrë në gjithdo vëmë që shkojnë, në fakt edhe në këtu në Shqipëri, po sidomos jashtë, nga këto vajrset që vendosen tek magnetet, edhe kam të mbushur, po, unë më pak si Ingrid, edhe Ingrid të njëtë njërë bëmë, kështu që, jo njërin, po ai gati po bije, dhe më thënë nuk kam më bëndu e të dim një tjetër. Keni marrë gjë nga këtu? Jo akoma, po, ditën e fundit bëhen këto blerjet. Okej. Ka që një tufë e madhe me nda filat kuq. Nga kush, Julia? Ua, vashmi. Do e ditën e ditlindjes ti, emër, ditlindja të e... Qfar që një horoskopi? Jo, nuk i them, jo. No comment. Ndërsa unë mund të them që kujtimi më i bukur dhe gjëja më e bukur që më kanë ndodhur në udhëtimet e mia ka qenë propozimi UNASA në Paris. Kështu që Parisin e kujtoj gjithmonë shumë romantik edhe me UNASA që e mbaj gjithmonë me vete. Jemi në Turqi, në një nga rezortet më të mira të Antalias. Lej më ka surprizuar, më ka çuditur këtë pushime. Je çfarë senti? Nën pesh, pra, ke humbur pesh. Yes. Kurse ne të gjithë këtu kemi fituar nga 2-3 kile, cilat do shkojnë në dhomë. Mirë i ti. Ushqimi më i çuditshëm që keni ngrënë në ultimet tuaja. S'kishte gjë, goca apo përgjigje mon. Është mish krokodili. Oh! Edhe kjo ka qenë në Louisiana të Amerikës. Dhe pastaj kam ngrënë në Yemen një lloj kulaçi që ata e pishnin brenda në rër. Iva, ushqimi më i çuditshëm që ke ngrënë? Ushqimi më i çuditshëm nuk do thoja, por i unë mendoja që kisha qejf ushqimin aziatik, po kur shkova në këtë udhëtimin në Tajland, që ishte në vend, kisha ngrënë edhe nuk është se më kishte pëlqyer shumë pad thai, që është ushqimi i tyre, pjata e tyre kryesore, pastaj u futa në një kurs kuzhine. Që ta përgatisja, se ke parasysh nga që se pëlqeva fare, duhet ta mësoja si bëj. Dhe kur po jepja përmerja me atë guzhinjerin e bëm gjithçka nga fillimi, ai më tha, prandaj dhe nuk më kishte pëlqyer, që ajo pjata që unë haja, kishte 3 lugë sheqer brënda, po me maj. Dhe unë i thash, po pse sheqer, ta ulin pak dozën e sheqerit, ai më pyeti, si e keni ju në Europë? Dhe unë i thash, ne kemi sheqerin më vete, kripën më vete, dhe ai na shifte që ne ishim njerëzit më të shije në botë. Sa uaj, pse sa duhet? Sa ta kishim bash. Sigurisht që bash 3 lugë gjelle në një pjatë që ishte pjata kryesore.
Kam eksperimentuar, tani më kujtohet një pjatë shumë e çuditshme që në fund fare arrita të kuptoja se më çfarë ishte, që ishin kërmi. Ajo ishte në formën e një supe të frulluar, që quhet, dhe me ca fiari që nuk mendova se është ndonjë tip pateje që mund ta shoqëroje me bukë. Në fund fare kam kuptuar që ata ishin kërmi. Po të shijoj. Më shijoj shumë, më shijoj. Sa shijoj vinte? A thot ishte. Po, si ishte e keq, ishte shumë e mirë. Udhëtimi juaj në wish list dhe kjo është pyetja e fundit. Sa shumë janë më jeni, po them Marrakesh. Okej? Okay? Ajde. Kuba? Një lloj do shkojmë bashk. Edhe juve? Polinezin franceze pa tjetër, ose Polinezin franceze ose Fijit. Jam në dilemë, po janë të dyja, po i vë të dyja. Po unë jam e preferuar në oferta, kështu që ju mi kërkoni mua. Pa tjetër që do t'i bëj, do vi një moment që do t'i kem të realizuar. I kam atje, por do presi sepse kam pasur disa gjërat të tjera që jam duke i realizuar. Neve do imi mrapa teja. Gjithmonë. Tani më vjen vetëm Vienna në fakt. Me zi po presi që t'i ke edhe ta shoh. Një safari s'do më bënte keq mua, Jori. Ti shikonin pak Luani dhe Tigrin nga afër. Safari po gjirafa më Juli si është? Po edhe atë, nuk them jo dhe për atë. Në wish list në time është Hawaii. Nice, Hawaii. Po ti Morini, së s'na the asgjë. Unë kam vetëm një mision për ta quar pushime on top deri në fund të këtij sezoni. Përgjigje saktë. Po s'ke një vënd që pëta të rritë? Një vënd, unë nuk kam një kuar shumë jashtë. Unë kam një uthim për ty të rezervuar. A ishta i në wishlistën tënde? Sepse pushime on top, vjerë në një tjetër destinacion më pas. Yes, surprise. Po, edhe me zi po e presë dhe atë. Me zi po presë dhe unë, që bëni gati që të jeni ekipi im, sepse të keni uthime fantastike gjithmonë. Okej. Bravo, Gay! Oh, I'm here.